Pas dy aksidenteve që morën jetën 11 personave në veri dhe jug të vendit, Ministria e Brendshme ashpërson masat ndaj drejtuesve të mjeteve. 10 ditë burg minimumi do të dënohet çdo drejtues mjeti që nuk ka patent apo udhëton në efektin e alkoolit. Këto masa, si dhe ndryshimet e tjera, do të reflektohen së shpejti në kodin penal. Ndryshimet e pritshme në ligj janë komunikuar nga Ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri. Unë dje kam dorëzuar në Ministrinë e Drejtësisë propozimin për ndryshim në nenin 291 të kodit penal, duke përcaktuar si mas minimale të dënimit të drejtuesve të mjeteve pa leje drejtimi, pra pa patent, dhe në gjendje dehur 10 ditë heqje lirie. Sepse të drejtosh mjetin në gjendje dehur ose pa patent, nuk është shkelje rregullave të qarkullimit rrugor, po është vepër penale. Hoshtera e parë që vendosit një taksativ me burg për drejtuesit e mjeteve që udhëtojnë pa patent dhe të alkoolizuar. Sipas kodit aktual të qarkullimit rrugor, në nenin 184 citohet se drejtuesit e mjeteve që japin makinës në gjendje të dehur gjobiten me 5.000 deri 15.000 lekë. Pas verifikimit të shkeljes, ati i pezullohet leja e drejtimit nga 6 muaj në një vit. Dërsa personat që drejtojnë makinën pa patent sipas pikës 12 të nenit 115 të kodit rrugor dënohen me gjop nga 25.000 në 100.000 lekë. Ministria e Brendshme dhe ajo e transporteve kanë hartuar një paketë më të ashpër masash, të cilat pritet të dërgohen në qeveri për miratim. Të ndryshime synojnë disiplinimin e drejtuesve të mjeteve dhe uljen aksidenteve në rrugë.